Këshilli i lartë i drejtësisë i fshehtë Komisionit të Vettingut të dhëna kompromentuese rreth aftësive profesionale të gjyqtarëve, të cilët i nënshtrohen kontrollit të trefisht. KLD, i cili pritet të shkrihet për të zëvendësuar me Këshillin e lartë gjyqësor, është pozicionuar që në fillim kundër reformës në drejtësi dhe sidomos ligjit të Vettingut. Antarë të KLD-së, së bashku me Partinë Demokratike, udhëhoqën rezistencën kundër ligjit të Vettingut, duke kërkuar disa herë rrëzimin në gjykatën kushtetuese. Madje disa antarë të KLD-së gjatë kohës kur ky organ drejtohej nga Bujar Nishani, kanë bërë thirrje edhe për rebelim dhe veprim si në Poloni kundër ligjit të Vettingut dhe reformës në drejtësi. Ndërkohë pas nisjes së procesit, KLD nuk i pasqyron të gjitha të dhënat negative për gjyqtarët në raportet që dorëzon pranë Komisionit të Pavarur të Kualifikimit për nivelin e tyre profesional. Konstatimi bëhet nga antarja KPK-së, Gjencila Pine, në vendimin për riversimin e gjyqtarit Gentian Media. Komisioni i Pavarur i Kualifikimit me trup gjykuese të përbërë nga Rolandi Lia, Gjencila Pine dhe Firdes Shuli ka vendosur që të konfirmojnë në detyrë gjyqtarin pranë gjykatës administrative të shkallës së parë Gentian Media, por jo të tre antarët kanë qenë të këtij mendimi. Antarja Gjencila Pine ka argumentuar se gjyqtari duhet të shkarkohej nga detyra pasi nuk ka nivelin minimal profesional. KLD me raportin e saj ka evidentuar disa të meta defekte në mënyrën e trajtimit të çështjeve gjyqësore nga ky gjyqtar. Gjithashtu trupi gjykues gjeti disa të meta të tjera të cilat nuk ishin pasqyruar në raportin e sjell nga KLD. Me vendim numër 2, datë 29/3/2018, trupi gjykues pas konstatimit të të metave vendosi të thelloj hetimin administrativ në lidhje me vlerësimin e aftësive profesionale të subjektit rivlerësimit Gentian Media. Me vendim numër 3/3/2018, trupi gjykues vendosi të përzgjedhë në mënyrë rastësore 5 çështje gjyqësore shtesë nga tabelat statistikore të paraqitura nga KLD-ja, të gjykuara nga subjekti i rivlerësimit, Inspektorati i Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Nga analiza e të metave të konstatuara e të përsëritura që procesi i rivlerësimit për sa i përket vlerësimit profesional mund të kontribonte në mënyrë thelbësore në rritjen e aftësive profesionale të gjyqësorit në Shqipëri, arrin në përfundimin se subjekti i rivlerësimit ka një model pune e gjykim të dobët, mos respektim të të drejtave të palëve, nuk është efektiv në atë shkallë sa programi i trajnimit pranë shkollës magjistraturës, nuk mund ta zgjidhë këtë çështje për një vit, është shprehur në vlerësimin e saj Gjencila Pine.